Gjykata kushtetuese dje ngriti procedurë për të vlerësuar kushtetueshmërinë e balansuesit, mjet i cili siguron përfaqësimin e drejtë të etnive nëpër institucione. Gjithsisht, do të vlerësoj dispozita nga aktet e kontestuara nga anë e Komisionit Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit. Gjykata kushtetuese shpreh dyshime se cenohet liritë themelore të njeriut, të cilat janë e drejtë ndërkombëtare të vërtetuara në kushtetutën tonë. Sipas gjykatës, e drejtë gjithë secilit është ndjehet si të dojë në bazë etnike, por edhe nëse dëshiron, mund të mos deklarojë identitetin e tij gjatë procesit të punësimit. Ndaj vendimit të gjykatës kushtetuese nuk munguan reagimet e partive politike në blokun shqiptar, nga pushteti e opozita, asnjëra prej tyre nuk pajtohet me ndërprerjen e zbatimit të përkohshëm të balansuesit. Zëvendës kryeministri i parë Izet Mexhiti për televizionin 21 shpreh se balansuesi është mekanizëm për të implementuar të drejtën kushtetuese, me që marrveshja e Ohrit është pjesë e sistemit ligjor dhe pjesë e kushtetutës. Megjithatë, për të, balansuesi si mekanizëm është i devalvuar dhe i ka ikur koha, e njëjta thotë se duhet të avancohet në ligj. Param në këtë periudhë, aty ku do ketë punësime edhe të shqiptarëve, ndërsa e dyta, pra nuk humbin shqiptarët me atë që hiqet balancuesi, edhe pse gjykata kushtetuese nuk e ka gjetë momentin, dhe më thonë për këtë, nuk ka prit derisa të avancojmë. Mirë po, shqiptarët pra do fitojnë më tepër, sepse do sjellim ligj për përfaqësim adekuat, i cili jo vetëm që do garanton përfaqësimin e shqiptarëve në administratën publike dhe shtetërore, po do garanton pra edhe punësime jo partijake dhe kualitative. Zgjedhin Sela nga Alianca për Shqiptarët, pjesë e Frontit Evropian, nuk pajtohet me arsyetimet të gjykatës se përkatësia etnike është ndjenjë personale dhe njëta mund të ndryshojë. U bën thirrja aktorëve politik që të ndërhyjnë me ndryshime të tjera në ligj. Dhe mendoj që në mënyrë sa më urgjente të gjithë aktorët politik do duhet që të ndërpresin këtë lloj sjellje nëpërmjet sjelljes së një ligji ose ndryshimeve të ligjit në gjykatën kushtetuese, në të cilën minimumi çdo vendim i cili sillet me parim të balenterit edhe vendimet në lidhje me këto ligje në gjykatën kushtetuese në lidhje me iniciativat, pa tjetër se duhet të sillet me votim të dyfisht ose me atë ashtu quajtur parim të balenterit. Të pakënaqur nga vendimi i gjykatës kushtetuese, gjithashtu ishin edhe Partia për Lëvizje të Turqëve. Sipas tyre, shfuqizimi i këtij mekanizmi jo vetëm që do të jetë goditje serioze mbi përfaqësimin e drejtë të bashkësive jo shumic, por edhe seriozisht do të shkel marrëdhëniet ndëretnike. Përndryshe, qëllimi i qeverisë është që në të ardhmen punësimet të bëhen në bazë të meritokracisë dhe jo në bazë të kombosisë.